Ti jashtë, si ja vlen ti me ne. Detyrimin kushtetues. Nuk ja vlen. Nuk ja vlen me ne. Nuk ja vlen. Nuk je ti që vendos, Albani. Mirë që është kuota edhe ta ka mundësu me ardhë këtu. Mirë që ka ra kuota edhe ti e deputete, se për ndryshës Turp duhet me tarë, turp duhet me tarë. Pe ofendoni gru, turp, turp duhet me O mos mundo me kriju çështje kur nuk ka. Dere seancën, dere seancën, Vazhdoni me dere seancën. Dere seancën, dere seancën. Respektoje aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Dere seancën. Respektoje kushtetutën. Dere. Dere seancën. Tregojeni qytetarëve që nuk jeni për Dere zgjedhje, mos seancën, bëni dere show. seancën, dere seancën, dere seancën, dere seancën, dere seancën, dere seancën, dere seancën. Armend e di që është era parë si deputet, po kësi show të opozitës kemi pa dhe Armendi ka pa edhe show tjera Armendi. Armendi ka pa show tjera. Dere seancën. Të votoni presidentin Dere edhe të seancën, arrihet dere marrëveshje seancën, politike. dere seancën, dere seancën. Kontriboni për marrëveshje. Dere seancën, zonja. Duhet Dere seancën, dere seancën, Tonë Armend. dere seancën. Recitoj disa vargje Armend, se ja vlen. Dere seancën, mos e banalizo kuvendin, recito, mos e banalizo Në është me vazhdu, kuvendin, mos e banalizo, je ki përgjegjësi vazhdo. kushtetuese. Mos e po banalizo ti me Jo, këtë. me recitua, me recitu po kërkon, po kërkon me sigurisht, recitu. po. Po kërkon me recitu, Po. kur e ki obligim. Vargjet e Fishtës dhe të tjera duhesh me i ndëgju bler. Duhesh me i ndëgju edhe me mësu pak bler. Me e thirë seancën, jo me recitu. Mund është me bërtit sa dush bler, mund është me bo show. Vendi ka nevoj me për marrëveshje. Ka nevojë për institucione, thirë seancën. Institucionet bëhen me marrëveshje. Thirë seancën, thirë seancën. Thirë seancën. Thirë seancën. Thirë seancën. Kur gjë ma të rëndësishme s'ka. Thirë një seancën. Ma e rëndësishme është marrëveshja dhe E shmangia e rëndësishme është zgjedhjeve. me u thirë. E rëndësishme është marrëveshja edhe shmangia e zgjedhjeve. Thirë seancën. Unë nuk e thra seancën, një deputete duhesh me Duni me ditë. thirë Ti seancën. duhesh me ditë kush e thret Kryesuesi seancën. ju e thret seancën. E ka Duhesh me ditë kush e thret seancën. Detyrim kushtetues. Mos bërtit Ka kot, detyrim mos bërtit çka sa unë se thra seancën. Thirë një seancën. Duhesh me ditë se e deputete. Thirë një seancën. Thirë seancën. Thirë një seancën. Ministri Thirë një seancën. Thirë një seancën. Thirë një seancën. Nuk është thirë një seancën. Thirë një seancën. Ne jemi të interesuar dhe të gatshëm. Thirë një seancën. Deputetët që po Thirë një seancën. qytetarëve pse nuk Thirë janë një marrëveshje, seancën. por janë Thirë një seancën. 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 Sana ta ka neve, ne Thirë jemi një të seancën. gatshëm të interesuar për marrëveshje. Thirë një seancën. Deputetët që nuk janë të gatshëm për marrëveshje. Thirë një seancën. Thirë një seancën. Thirë një seancën. Thirë seancën. E gjë që din me bo është me bërtit edhe me bo Ju kemi pa çka dini me bo ju. Ju kemi pa çka dini me bo ju. Ju keni me bo, ju kemi pa çka Po blerë, se kemi dashur të ndalu me votu gjykatën speciale, zajednicën, demarkacionin. Thirë Na për ato seancën. kemi bo Thirë zhurmë. seancën. Për çka bërtet ti? Thirë seancën. Çka bërtet ti, Thirë Blerë? seancën. Ti thirë seancën. Çka bërtet Blerë? Zoj ti veç e thirë A je seancën. gatshme për marrëveshje? E thirë seancën. A e voton presidentin, qoftë edhe E kundër? thirë seancën. A e voton presidentin E Bler? thirë seancën, e kryen detyrimin si deputete. E kryen detyrimin. Ti jashtë, si ja vlen ti me ne. Detyrimin kushtetues. Nuk ja vlen. Nuk ja vlen me ne. Nuk ja vlen. Nuk je ti që vendos, Albani. Mirë që është kuota edhe ta ka mundësu me ardhë këtu. Mirë që ka ra kuota edhe ti e deputete, se për ndryshës ke Turp duhet me tarë, turp duhet me tarë. Pe ofendoni gru, turp, turp duhet me O mos mundo me kriju çështje kur nuk ka. Mos bërtit bler. A e voton, a e voton presidentin? Ki votu kundër ligjit për viktimat për dhunën seksuale. Ki votu kundër viktimave të dhunës seksuale. A e voton presidentin? Ti ki detyrim. Jashtë, jashtë. Diktat vetëm me vendosje, jo këtu. Si ki kalu? Ne jemi për marrëveshje, ju tregoni për çka jemi. Kanë marrëveshje me Daçiqin. Për marrëveshje me zgjedh presidentin. Kush e zgjedh presidentin Arbrie? E zgjedhin E deputetët. zgjedh kuvendi. Kuvendi nuk është konstitu, konstituoje Sepse kuvendin. nuk jeni të gatshëm për marrëveshje. Konstituoje kuvendin. Po mos bërtet. Konstituoje kuvendin. Mos bërtet. Kush e Mos zgjedh ma bën me gisht, sepse ti e din shumë mirë. Po i blet na djeg. Kush e zgjedh? A vjen? Se herën e kaluar nuk Kujna jo. pi qitni ju kushte? Po a vjen Po nga kujna një- pi qitni ju kushte? Jo, nuk ka kusht. Po jo, nuk Se mundi ndro se na teme. kushtëzu, na jemi Tregojmë demo- qytetarëve. Na jemi në demokraci. A vjen me votu presidentin qoftë edhe kundër. Dhe unë Mihajlin po ta A je votoj. për me i shmang zgjedhjet? Dhe unë Aleksandr Mihajlin, Ka apo? nuk votoni ju Ganimete, Dhe tregojmë unë- qytetarëve se hala si Hajde, vjen. hajde, Ka nuk bojna voton kuvendin, LDK-ja, shkojna në ka zgjedhje nuk kur voton dush. LDK-ja, Kur ka nuk dush shkojna voton. në zgjedhje. Hajde A, këtu. në zgjedhje, Po. jo Ganimete, Hajde vendi në s'ka zgjedhje. nevojë për zgjedhje, ka për Po, zgjedhje. ka nevojë për kriza, ka nevojë për diktaturë, ka nevojë për anarki. Që që të dashën e rrugën me doli jashtë, hajde, del. Si ja vlen ti me ne këtë, hajde, del. Kafi shumë. Presidentin e voton kuvendi.